Good morning, good morning, 7.5 gradë Celsius, a, po, e ftofi plako. Ajde, këno është weekend, 21 gradë, o, kryta të bëj 50 të ne dilli. Çfarë kohe bukur plako ka qenë, tu ka qenë, oh my God. Now we are going to North Macedonia. 8 e 13 minuta plako. 8 e 13 minuta. Ka dalë bashka ato peskot, pa ka dalë plako, pa ka dalë. 8 e 13, aha. Pas po e përshkoj të tu pak. Edhe prej të tu e vija Skopje. 7.5 gradë Celsius. Oh! Po dhe kena hongër qyl. Po prap po pret ke javën, du më thonë ditëve të vjem, temperaturët më shku dej 15-16 gradë. Edhe koha më konë me djell plako. O, sa mirë. Aha, për vikend jam i zonë, kështu që nuk muj më shku në Dukagjin, ha? Aha, check.